Zhvendosemi në këto momente pranë spitalit Shefqet Ndroqi, atje ku ndodhet kolegja Ornela Joti për të raportuar për situatën. Ornela, për rreth një vit e gjysmë në pandemi, spitali Shefqet Ndroqi u shndërrua në një spital COVID, atje ku u dërguan pacientët në gjendje më të rëndë, por si është situata sot? Sa pacient kanë ambientet e këtij spitali? Përshëndetje Denisa, në fakt siç e thatë edhe ju, prej më shumë se një viti pandemi, spitali Sanatorium u kthye në spitalin e dhimbjes, por edhe në spitalin e shpresës. Shumë pacientë, të cilët ndodheshin në gjendje kritike dhe të prekur nga COVID-19, trajtoheshin këtu. Fatkeqësisht një pjesë kanë humbur jetën, ndërkohë që të tjerë janë shëruar dhe kanë dalë nga ambientet e këtij spitali. Jemi mësuar shpesh nga ky spital të japim zakonisht lajme jo të mira, por sot pas 14 muajsh pandemi, ky spital, pra spitali COVID-2, po shkon drejt mbylljes. Tashmë po diskutohet nga Ministria e Shëndetësisë bashkë me ekipin e mjekëve të këtij spitali që sanatoriumi të rikthehet funksionit të tij të mëparshëm, pra si spitali sëmundjes së mushkërive. Aktualisht, Denisa, kemi 28 pacientë të prekur nga COVID-19 në spitalin Shefqet Ndroqi, ose si që njës prej një viti si spitali COVID-2, të cilët po trajtohen si në terapi intensive, por edhe në pavione si të prekur nga COVID-19. Sigurisht është një lehtësi mjaft i madh edhe për stafin mjekësor, duke ditur që numri i shtretërve në këtë spital është 210 dhe ndërkohë numri pacientëve ka rënë në 28. Thuaj se një situatë ngjashme është edhe në spitalin infektiv dhe po ashtu edhe në spitalet rajonale. Ndërkohë aty CNN ka mësuar se rreth orës 11, Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manaseliu do të zhvillojë një takim me drejtuesit e sanatoriumit, por edhe me drejtues të spitaleve të tjera COVID për të diskutuar se si do të bëhet zhvendosja mbyllja e një pjese të spitaleve COVID për të zhvendosur dhe ndoshta do tjetë sërish spitali COVID-1, spitali infektiv, i cili do të mbajle, themi, peshën kryesore në pacientët e prekur, ata që do të vjojnë tjenë të prekur dhe do të kenë nevoj për shërbim spitalor. Pra pacientët nga Shefqet Ndroqi, ata që ende marrin, le themi, mjekim aty, do të zhvendosen drejt spitalit infektiv dhe më pas spitali dedikuar për pacientët me COVID do të jetë vetëm spitali infektiv. Në fakt, Denisa, kjo pritet të vendoset nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manaseliu pas një takimi të sotë me mjekët, si me mjekët e sanatoriumit, ashtu edhe me mjekët e tjerë të spitaleve COVID, por me gjatë do tjetë spitali infektiv, a i që do të mbaj peshën kryesore, edhe pse me një numër më të reduktuar tashmë dhe për fatë mirë të rasteve pozitive dhe atyre që ka nevoj për shërbim spitalor, me gjatë do të kemi mbyllje edhe të spitaleve rajonale, pasi Durrësi, Vlora dhe Shkodra edhe aty ka një numër shumë të ulët të pacientëve të shtruar në spitale që edhe atje spitalet rajonale u kthyen në spitale COVID dhe me gjasë spitali infektiv COVID-1 do të vijoj të qëndroj i tillë ndoshta derisa të dalë le themi edhe pacienti i fundit i shëruar nga ky spital. Sa i përket spitalit sanatorium Shefqet Ndroqi, siç e theksova Denisa, prej më shumë se një viti ka mbajtur peshën kryesore sa i përket rasteve me COVID-19, kjo edhe për faktin se koronavirusi ka prekur kryesisht dhe ka qenë një smundje që prekte kryesisht rrugët e frymarrjes dhe shkaktonte dëmtime në mushkëri dhe mjekët e specializuar të sanatoriumit kanë qenë, le themi, të specializuar edhe për trajtimin e COVID-19, edhe pse është dashur, le themi, pasi ka qenë një virus i panjohur dhe është dashur edhe ndërhyrja e specialiteteve të mjekëve të tjerë. Ndërkohë, ndoshta do të pritet më pas edhe nga drejtoria e sanatoriumit se si do të aplikohet për rikthimin e pacientëve të cilët janë me sëmundje të mushkërive, që ndoshta tashmë marrin trajtim në spitalin e Elbasanit apo edhe në spitale të tjera të Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, po sigurisht pas një disinfektimi mjaft të mirë të ambienteve të sanatoriumit që prej një viti ka funksionuar si spital COVID dhe më pas për t'u hapur dyert për pacientët që kanë nevojë dhe kanë probleme të sëmundjeve të mushkërive. Dhe meqense dukshëm, Ornela, kemi shënuar të paktën për gjatë javëve të fundit një lehtësim apo përmirësim të situatës dhe meqense edhe për aty CNN, për mikrofonin tënd, ekspertët kanë sugjeruar heqjen e orës policore apo edhe mosmbajtjen e maskës mbrojtëse në ambiente të hapura. Kur pritet që të ketë një vendimmarrje të tillë nga ana e komitetit të ekspertëve, duke patur parasysh edhe të gjithë situatën? Deri tani, Denisa, nuk kemi sinjale për një mbledhje
në këtë javë të komitetit e ekspertëve, mbase kjo do të diskutohet nga Ministria e Shëndetësisë, por edhe nga vetë përfaqësuesit e komitetit teknik në varësi të situatës edhe rasteve. Vendimi që do t'i parapri ose mbyllja e spitalit sanatorium COVID-2-shit ishte, le themi, një nga hapat që pritej nga komiteti ekspertëve, si pasyre është një sinjal pozitiv dhe ndoshta do të pritet java e ardhshme si pasyre për të arritur në një vendim sa i përket lehtësimit të masave. Ekspertët e komitetit teknik të kontaktuar nga 2CNN këmbgulin që edhe pse kemi një përmirësim të ndjeshëm të situatës, kemi ulje të pozitivitetit që nga fillimi pandemisë dhe kjo vjet re edhe në rastet pozitive ditore, shtrimet në spitale dhe humbjet e jetës, ata këmbgulin që nëse maska do të hiqet në ambientet jashtme, këmbgulin që ajo do të vijojë të jetë detyrueshme në ambientet të mbyllura, brenda lokaleve, në restorante apo edhe në ambientet e punës. Ndërkohë mendohet Denisa, por ende nuk ka një vendim që të kemi një shtyrje të orës policore, duke ditur që tashmë ka filluar në disa qytete bregdetare zyrtarisht të shapur sezoni turistik dhe ndoshta qershori do të kemi, le themi, fillimin e sezonit turistik në të gjithë vendin dhe me gjas do të kemi shtyrje në orës policore dhe ndoshta heqjen e kësaj ore pas orës 24 të mbrëmjes ose nuk do të kemi më orë policore. Por gjithsesi do të jetë komiteti ekspertëve që do të vendosë sa i përket masave të reja, lehtësimit të tyre dhe çfarë do të mbetet ende në fuqi. Do duhet të presim Denisa, ndoshta këtë të enjtë apo të premte, por me gjasë, si shton ekspertët, me javën tjetër mund të kemi një mbledhje dhe konferencë publike të ekspertëve të komitetit teknik. Faleminderit Ornela, atëherë do të presim edhe orën 11 për të parë nëse do të ketë një vendimarrje nga Ministria e Shëndetësisë në lidhje me spitalin Shefqet Ndroqi në mënyrë që ai të kthehet funksionit të tij të mëparshëm e të mos shërbejë më si spital Covid. Ishte kolegja Ornela Joti.